Kur them zoti Kasami, thuhet se moslejimi i intonimit të himnit në Kongresin e Bashkimit Vlen në Shkup u bë për shkak pranisë Mickoskit. Nëse po, kujt ja ka thonë, juve apo zoti Mexhitit? Po nëse i ka thonë dikujt, atë e din më së miri përfaqësuesit të opozitës, të cilët nuk e di e kanë intonuar himnin në ndonjë kongres të tyre, ishte dita e Europës, ishte simbolika e bashkimit, prandaj ne vlerësuam që do të ishte mjaftueshme që në një rast të tillë të intonohej vetëm himni i Bashkimit Europian. Sa i përket himnit kombëtar, në asnjë moment Vlen nuk ka pasur dyshime në gjithë aktivitetet e saj, është intonuar himni kombëtar dhe do të vazhdojë. Por, edhe një herë, kur parashtrohet kjo pyetje pse Vlen nuk ka intonuar himnin kombëtar, besoj që legjitimiteti i të njëjtës do të ishte edhe më i lartë nëse gjithë ata të cilët ja parashtrojnë Vlenit do t'ia kishin parashtruar edhe BDI-së më herët sepse në kongreset e tyre nuk kanë intonuar himnin kombëtar. Ju jeni ndryshimi, ju pse s'e bëtë? Po ne e bëmë ndryshimin, intonuam himnin e Bashkimit Evropian. Faleminderit.